më i plak. Gurbeti është i ronë, po qysh e ke nis ti m'u mërzit, pas ke me shkatru vetën e plak. Do të më përmbajt, se gurbeti dihet që është i ronë. Oh, nuk po muj mos më plasi zemra njeri. As po të vjen gjynah pi meje? Qysh p'e flet atë fjalë? Pas duhet me pas gajret, duhet me bo gajret, na gjithë na shqiptarët kem bo gajret gjithmonë. Edhe vet, vet, këtu në erdhë ishe, po kom qef mi qu djalin. E tash? E tash? A unë e gjithë kom pas qef moshkut nga të veti? O e di që kom thonë, E, ka kom thonë vallaj, po kom kujtu që vjen ai herë. Ai që 31 vjet, as nuk thirri, as nuk erdh asnjëherë, haj me det haj. Po mos jo shnosh, sa po një, qa me bo tash? Mërzi, po, do të me, çdo ku e ka kufinin edhe mërzia. E te plak e shkatra vetën kështu shumë. Qa me bo? Unë jam nanë, me nem nuk i nemi. Inshallah nuk shoh gjon ta. Inshallah. Veç, inshallah, fëmija atyne jo bojnë ma zi se mu, që po ma bojnë. E, më i plak, vëllaj, na plasi zemrën për gjalli. Se vëllë zërë është evladi, mos me të thirrë, mos me të veç inshallah. Nuk po lut na, pet s'po tham kur gjë veç. Na si jena me pa qysh ja bojnë fëmija vet ati ashtu. Inshallah s'ja ban. Qëre, deke nuk e dim kur vjen, nuk e di a desën përpara te. Veç Zoti e din aty. Veç po ta lo amanet, as në gjenozë tem nuk e du me ardhë. Aran bre plak, mos e fol atë fjalë. Bjeri fjalë për ma se vjen ai, pa orë se len. Në emër të Zotit kemi e po. Paj, me pas atë punë ishin kry mati, 31 vjet, po thuj është i padoshtun. Ai s'ke ngusht as për non, as për motër, as për bob, as për kërkaneq. Të limenje ka. Të limenje, çka s'nish? Ty be na s'ja këna pru punën ashtu se na e këna dashtë e jena interesu për to shumë veç. Ku me dit naj puna ati s'pja marr ashtu se gurbeti është i ronë. Në emër Zotit, ka mo po mirë. S'po di bre, a pishe, a djali, numri i djalit? A që kë, po, zeqa, po. E, hajde, bismillah, e. Hajde. E, Si dhe mirë se mos për po, ja, nuk gabaj unë. E, qashtu. Ja, qysh, ja, ty këqyrë, ty sill. Po. Po. E, ta më nuk bon bëllë që tash. Hajde, ka dole kape tash. Ha, rroku, valla. Hello? Zeqa, je ti djali jem? Po, valla, që të me nënën tonë jena, thash, hajtë thirrë më, s'na ke thirrë më ti. Vallaj, mirë jena, djali jem, mirë jena. Po, vallaj, po, ja, s'kena probleme kur fare, me shnet jena mirë. I dare shyqyr bëll, na ke bon, kena bëll shyqyr. Thuj thirrna. Ha? Thuj thirrna djalit. Ai me na thirr, sa? Ai me na thirr neve. Po, bre falë më duket. Jo, thuj bre thirrna. Anë që. E, apo na thret, djali jem, se, po i kena pare, vallaj, veç, apo na thret, thirrna, thirrna që tu jena me nënën tonë, thirrna. Hajt. Eh, lëshua se thirrë. Tash të thirrë. Eh, tash, tash, tash na Mos e prek më unë. Tash na thret. Merre telefonin më mirë që e habit. Merre Po se threta? djali po thirr, po. Ha, po. Po që të jena, vallaj? E qysh jeni ju? Qysh piqani? Ani, vallaj, a pe merë nënën tonë pak ja dy llafe, bre? Zot, inshallah, i ruzu. Ho merë ja dy llafe, se ku me ditë mos po këputet tani. Allah, djali jem. Që të vallahi? Qysh je ti? A je lodhe? A je mërzita? Hasani qysh o djali jem? Ani, shyqyr, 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 ja rabi. A po keni puna? Po de po thuj le t'thirri najherë edhe Hasanin se edhe ata s'po kanë pare me thirrë djali jem për qata. Jenë bo vëlloj pak marak qysh është a është mirë a s'është mirë a. Po de. A, në vikend, po de po se s'keni vakt ju me thirrë qasa herë tani. Ja dy fjalë të mja thonë une. Po de, ani djali jem, hajde mos, mos të harxhoj ma shumë. Që edhe baba jo diçka s'e di ça paska me thonë. Hajde të fale Hasani, të do nona. Hajde, ditën e mirë. Merr. Ja, jam se s'pi zgatëm fare, se s'po të harxhitëm, po punoni, punoni, e çoni pare e kupni hasmit. Veç tu na çu pare, i kupni hasmit edhe, edhe neve na nimoni. Hajde, djali jem, hajde, hajde fale Hasanit e selam Hasanit. Hajde. O Zot ishalla i rujt atë kush jam këtë, e Allah ja Rabbi lulin. E, pishe. Që këta telefone e ndalë, a le të dalë. Pe ati e të një zonin këtu. Si me konë që tu? Po nihet. Nam që se zgatu mak na shumë. Ja, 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 se po atje po po gjashtrejt, ka gjanal ti bëhet. Po, po kryesore u morëm vesh. U morëm vesh që jo, është. U morëm vesh. Hasani po mirë, është mirë. Hajde se tha i tha. Ruaj çit numër mos e hup se se jo, jo, çfarë të hup më vllai. Çfarë të hup një ditë e pshtjellë ti s'di ku e çove. Po po pshtjellën e për xhep po. Po i harron aty senet ku po qysh po i harroj, po janë bën vjet more qysh. Po de po. U, qashtu. A s'di vile vetë qysh nuk po hupi se telefonat, numrat e telefonit. Që, shyqyr vetë s'po hupi. Edhe tyve që tash ti si të shkojmë te, te kunata ajo, me herë po vetë për, a ka thirrë, a s'ka thirrë. Po i vallahi, shko bre, shko bre ti se s'po muj, se s'me njëherë po vesin, a keni fol, a keni fol me djalë, a keni fol, a din naj sen për Hasanin, unë s'po di ça me ju thonë vallahi, po më vje marre more. A pe sheh bre grua ai Hasani pa dashtun, as nuk kthet selam, as nuk vet qysh i kam ata Pleq atje, është më çudit puna tina, valla, Jahiri, Jahiri u ko i dashtun more, nuk u ko këtu. Ja si ka go, ja si ka go Jahirit hiç. Doj vetë vetë. A thua? Doj vetë. Vallaj, po goj ke njeri kosht mas keqi, po, që po goj ke? Po, po vallaj. Po tash ti, s'po po më bo më në mentina, se maj pa dashun, ja. e maj pa kajt, Ty be ky joni u doli mirë, u doli mirë, u doli rënd u doli. Pasha zotin ky u doli rënd u doli. Allah inshallah zoti e ruan. Po, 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 edhe ato, edhe ato inshallah s'kam qef me një Inshallah, inshallah edhe ato zoti e qet, e qet në udhë. Po këta janë rrit me një të di që me ne me një djep janë rrit. Po, dhe, e po. hekshën njënën e qitshën tjetrin. Qashtu, po. Shkoj ke inxha të ora, Të dyja njëna tjetrën jek që shumë djemt. E po, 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 qashtu, përpara qashtu kon. Po, shumë keni hjek edhe ju. Po, valla. Ty be, qa me bon? Po, tash shyqyr u rritën me, me na nimu, po, aj Hasan nuk di qa bo me to hiç. I bjen edhe ati dikur në men, po vonë i bjen. Valla, ishalla, ishalla i bjen men sa i ka qëta dy pleq. E, po që ta doshta me të thonë, ishalla, ishalla kthehet në... Kur s'janë këta ma, A erdha ser sa me rëndësi. Ishalla kthehet në udhë Zotit sa të janë gjallë ta se kur desin ta dhe të kthehet ka don tani. Po dhe. Vonë tani mu kthye. Qashtu, qashtu. E kur t'jau kup zemrën vallai, badihava kurgjë s'është tani mo. Qashtu. Haka e lam, të hapush, kur s'po kryhen? Po tash ka dalë i kryna, tash dera gatë është. Jo, jo, po, po. Të së do nesa, të ka pak pak i kryna. Ti pas ti demel, po duket. Jo, Unë të mund pak me pushu e ti, ka dalë vetë, largeja pak për trupe se... Se që kepe, që kepe tash se s'keve. Jo, në gjonë që përshe, se në ka pak ka pak i kryj. Se këtë punë dy allokut, me ta unë pa dalë kërkun me këshyrë me, me ta gjetë në ira banaj. Vlla u konë bo. Se bele valloha jena me të kesh pa, pa rabë në shpe. No, na kalon herë, vlla na ka marrë molla e me detaj. Le me e, po, me bo. Zonën që shka më ka shtirë. Te ku shkua gjysha dis, një lem, gati drejt, gati. Vonë pa që është aty, ta pleka pa dut, në vjesht me qitë. A se mas erës desh ta pret, i bën hajë, i bën qyshë. E po ja i bo, hajë, ja i bo, e dje ketë. Po hajde, hajde unë që pak edhe të pak e pja pak e. Jo bëtë se më se në i jam. Që në ka punë që asë E, po, po. Hajde, hajde, pusho pak, hajde se... E, vla, që se e kryva, e kryva. Se mirë, mirë është. O, pa shumë Po vje pak me punu për mushet frymë. Ti ta pranë vje dhe bobë. Po se jem mësu me punu shumë e taj lodhesh mushësh frymë. Më dha bom ka marrë molli me shku të valla me poste e kërqa më të së konë. Me që që është mirë, me Po e vallahi mirë, mirë me shku boll, po qa ki me shku me po, me po atë futu me, me zemër të plast. Ai djalë haram atje shkoi në gyrbet. Dikush në shehër me dal, i doket që shku në honë. Jo dele me shku në gyrbet. E, po më doket mërzia e tij do me shkatrue. Kjo se që kona e linja forme i dashtën, që një që të që ndryshon si shashti me atë. Po një forme, po një bishën veç, që shkoj se s'po vjen që abu me të zoti e ditë. Që ka ndryshuar E, po. Dikon pak pare me pas në xhep, del pe mashallohe. E, harrën krejt që ka lënë nënë e babe. Shpije. Valla mërzia për të do me vysë, që shumë me të për mërzitet. Mirë është me shku me, me po, me kqyr qysh o, po. Dhe po në shumë vjeç e sa sa orë, nuk e di qa puna e tina, Allah për të s'po di njëri. E more djelem, e maj men kur theke baba i ngat, o i gëzueshëm, mos u gëzo shumë, po edhe o i idhnueshëm, mos u idhno shumë. Do për qa di ke fjallë kështu, s'po s'po të s'marr vesh. Kur të vish në vjet mija e merr vesh, djelem. Është më gëzu mirë, sa s'po di qysh. Mirë është mu gëzue, po edhe mu gëzu shumë nuk o mirë. Po edhe me kon idhnueshëm, nuk bo mu idhnu shumë. E ma vonë bjen men kjo farë fjale, se edhe mu ma vonë po më meni. Po kam me shku të holla me shku me mole, me nejt pak, se këqa më të së konë. Po ai me shkue mirë është një po senet pse ja. I pas i pat të marrë, s'pi vete e që, holla jonë jashtë. Po që që edhe bash mirë bën, po. Që i kene kanë shpia se zë jashtë, po kush në shpia të bëllë. Që munësh me shku me marrë, bele vallahi mirë bën. Dhe ne të kam me shku, Mos me shku sot. Mos pitofsh, shko, se këto farë punë shtima ka pa ku ne pe kyrë, sa dhe ti, shko mere, mere atë motër e nashta vjen, pusho pak e. Po nisa ka doli, po, sa se... tash është më herët me shku. Ani, ani, shko inshallah nashta vjen e. E këtu ta kur të vi vaditi, po. Po, më se këtu do harë pe kyrë edhe ka pak që ty edhe taj. Se largoj pi ullë këtu? Nash largoj, nash lej se i largoj edhe une. Se këtë ta pa me ti ki hazër. Ani, bosh hajr. E, po mirë, po po ke djalë që po shkoj me marrë atë motër, ishalla mund vjen e e hjek pak mërzi se bele vallahi zemra do me i plas pe pe mërzisë të atij djalit të atij haramit që që kur sert me ja pa sytë do me shku me mall ti. E Vladi kështu zë. Po, vëllojnë, të punu dhe i sash një kerë në reqëm, e, që të jem, sh, po shef jam këtu në fabrikë Mercedes, po një me djak midës. Aha. Po qysh e pore lëm, shpinë e kam të e në bërri kam dhetari këtu, kam BMW-ja të li farkerë më zvet. Ah. Ja mërë babe non s'kam pa që tyne, po kusha pa e për tyne. Një motër e kam ajo martu me sa, po flas më ka herë me tonë telefon, po humbje ku është aja. Po mos po, është ajo ty. Aha. Ej, hajde se njëm se herë shifi, hajde. Je, je, i bëj një punëtor, se po shagorë, po shef jam unë vetë. Hajde, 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 tung tung. O, budall, femna full, Valla, ti shkret se lak. Po Ik, më sërë me mua. qysh e ka rrajt, qa çfarë që ka rrajt që mu më bëjshe me të besu se i ato që s'ka pokër. Kush? Po ti budall, kush apo hajpe babë se penans? Po që tyne, Jo, ti, femna po kerë, po shpin teme. Po, me, po me thonë që po loj vetë se ja, po ty bëni kallëzua. qysh ja ke Me thonë nis po loj ti, vetë se ja, zgjedhë budall. qysh ja ke nis ti, je që je met pa pore këti, po ke me shitë shpinë atje që ke. O, gjuja cigare mu se, po të she shefjet, O, pa të pigoce. Shefin, po që kush ka po hajpi shefi? A po vjen sonte muzikë? I kam një tri shoqe të mira edhe. Allah të rrit një se Ta bëj një femër e qyqe se bo selak. nuk e morën Me e të, det, me det. me nga mas femna sikur te, po i morën me punu, ma po shpia ojnë. Po shko more? Po shko në Kosovë, pse i zi që e ardhë? Të jetë po pej që e ardhë, në gurbet. Ku një punë të hajtë si të bo, domën se ke pi kur e pine. Femna që xhepa pati në nënë, të e rajt atje kam parë bëlle, fabrikat, Mercedes, e BMW, se ti krejt i kije. Edhe më kqyr gjoj një banesë se del dikon se me mu ty, më përkërhat natën. Të kisha thonë, të kisha thonë thërrës nonën se kishe smut, je shka dekë i shket. A s'o dekë hala, a? Je mirë aja që të koti. Haj, me ka babën, atë mustecën. Ma mirë mos kish pas heq bile si ki mojt me atë të si ki Ka mojt. mustecën e ka qikën, e e këqyr. Edhe pa që ty në pa, hajbe, kush ka po hajbe plezve. Mu i më të shkreta që ka ik, që ka rrit. Ej, bëll se ti thorë bi unë tani jeve. Bëll, Kjo atë. po bëll, që ne gëj. Edhe mos të hesi ti ke lëshu pe që e orë. E kom të shu si baba jem. Kështu të zotni jem, po... O, mi gjash burë, po se ka lënë kur kam për mos. Ka lënë, ka lënë, se dhe kur ka njëri që të ka nga. Unë, Hasan, e kom bu njet me jetë për Kosovë. Nuk më i rrimo. Shalla shkon mirë, Po që e kje njeti me shu naj porë, naj sen, a mi si o qëj. ku jam i que. Që shkojna mërë, po t'ja e bobo Dhe dollës. femna, I, tonë, të drejtë me po femna. jo, be ka baba le, be ka dhene, po le të po në bë që... Pse s'po në baba, i fort është. Kur të thejesh një unë, ma mirë që i ka që atë e le për dhanë se ty. O, o, qu, Po, fusit marrë, që shka marrë. Ec, shkon Kosovë me aty me bogle, me, me ple, tu ko me bo se fokë Kur të jep zëri ta jep shta, jetë jetë. A e lu, Jo, po, pse. a po qosh me pidu? Ama. E, që kem bëfsh hajrë se jem lënë vallohe. Aj, fal haromi, ala, këto punë babës në dorë, kom nisë mu plak tash. Të edhe me pas për shëboll, Valla nona që tash flejti pak. Boll shumë lodht është. Po s'ko sa bën edhe eva, asoj së gojnë e meri u ka bo se thej ke djali me shkue me punue. Valla u mytë e përmend. Qyre thej ke hollë ku se po bojnë e tash? Kom ditë diçka që kur s'kom dash me que. Hiq. Kam qef gjithë nga shtëpia, nga të veti djelt me i mësue vet me i mos me i lon mu bo lafer me shku dhe qia, si qikat si djelt. Nuk jenë konë budall pleq që s'na kanë lon me dalë, edhe ata kanë ditë. Për që na i kthen Hasani që ka shumë E, a peshe? Kur se kësha besu. Në këtë pleq një peshe s'pje shoh. Ma shumë i mirë qartë kosën se me hidis. Vallojnë syt mu kanë qërru me po. O e sholla që i keme, jashtë zotin e vrahmonia tina. E vjen se vëllë na ka mërzit e na ka vetë mua, na ka Edhe që ke nonë me na lojnë, na dy s'kina çka me rrnu. shuj me sa përmen ata. Vallojnë edhe zogj të malit na pas ka nem. O bre që i kem ves të kësha dit, që qka i kom bo atina, mos më na thirë kaq shumë kohë, që e kom këqyre, i kom lënë pare, i kom dhonë gjithë, e kom avit nga të veti, e kom dashte. Vallojnë bre ok, gjithë kjo shtëpi e gjithë ky katën këtu te na, ato e mira e ka që pesh. Se ka kur baba është i keq për to e ja kthe shpinën e pak i kujton të sene, pa ai s'ka çka kujton për mua, veç të mira. Inshallah vjen ma shpejt se këtë e mira e ka që pesh. Veç vallahi, inshallah. Inshallah s'nim për to keq kur gjë apet se e vlat s'më qa më bo. Se di bre djalë jam, a me shku te ova, te Avdyli, me kanë folë në telefon me atë zeqen, që mi kallëzu Hasanit që e ka nonën smu të dek. Valla bre ok, shko ti se unë i qëlloj natës nga që të një pikë ujë, na i sen që të punë të shtëpisë i kry. Edhe pse pe se ka të kosën kaq herët. Po vallai djalë jam pe di vetë pe mërzie, baba s'po di qa me bo vetë që kështu mu ka ardhë diçka me bo vetë pe mërzie, se kur gjë tjetër. Ashtë të lohazër. Ani që shko ti ka ta lolën në përshkët e nona mrena. Ani. Lejk të ushtë soni i hjeku tani. Ani pro. Uf, e, bismillah. Pasha zotin në njeri, edhe kjo kunatë e jona, boll punë të keqe ka. Se di a je kon ma frikti me pa. Vallahi nuk e kum pa kogja moti, po... Jo, valla s'mut, s'mut, valla, kogja Po m'vjen gjynah, po m'vjen gjynah dhe me shku mi pa ashtu, nuk po muj. Kejt e ka mërzin se be djali. S'po di njeri as çka mi thonë. Edhe si që të shkojsh aty, a ka thirr, a s'kan thirr. A thu qysh janë, kejt me e taj djali. Krejt pej mërzi e ka. Krejt pej mërzi e ka. Edhe exhel ka mu ju bo kjo mërzi. Jo ishalla. Pasha Zotin që vazhdon qështu po të kallzoj. Exhel ka mu ju bo se, se edhe çehrja ju ka prish. Po të qaty kesh të tëmë, besa dje kesh nejtë, hajt tash pak, të shkoj s'të isha pak shumë me nejtë, po hajt pak. Sa, sa re çehrën, sa re. E veta po han, a mun po flen. Krejt ka pak, tha, po hajt bre thash me zor ka pak do të me hongër, me zor se na tash jemi plakë, ne veç buka që na man. Po ilaçet, a po i merr ilaçet? A ke vetë? Po herë tha pi merr, herë tha s'pi merr, herë me zor, herë tu e lut ajo çikë, herë edhe ajo çika meti me ta, herë qështu e ka qitë ka met edhe çikën, edhe burrin e vet, edhe krejt shpinë, e ke ni që thonë, një i smut, krejt shpia smut. Krejt shpia smut, qashtu. Vallahi ilaçet duhet me i marrë se Zoti i ka lon. Zoti i ka lon ilaçet. Bile bash nisa me thonë ty një ditë nashti thash i vjen keq pi teje e me shku ti me vet ma detalisht çka po thot se unë nashti ju kum bo edhe pak si tulluson për ditë tu shku tu shku tu shku ty nashti pak i kish ardh keq edhe kish se ka nevojë nashti edhe te mjeku me çu e nuk po don me të shpisë. Unë isha shku po po tutna po kuqet pej meje po i vjen keq mi pa ashtu s'mund. Po qyre nuk. Po du me shku nasht, du me shku. Shko ti. Jo, jo, du me shku, du me shku. Edhe nashti çojnë te doktori. Po. Nashti të këqyrin bre pak ma de, ma, ma hollë çka ka, e di çka ka. Nuk ka punë e gripit. Jo, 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 nuk ka to gripi këtu. Na menu mi herë në fillim që e grip, po jo. Jo, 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 këtu e ka. E gripin ja dy, tri javë ka. E ka mërzin, mërzin e ka kryesorin, e ka mërzin, edhe mërzia, mërzia, tana, tana smujat po t'i bike mërzia, tana. 100 smuja mërzia po t'i bike. Me mujtë mos mu mërzit fort, se hak është edhe mu mërzit, veç edhe mu mërzit tepër është haram. Qyre çka njeri me mene të shnosh, edhe kur on në pytje Vladi, unë s'ka njeri që s'mërzitet. Kejt jetën të në Vladi pjo kështu. E qika, po i rri gati qika. Ja i mos me pas qatë qika të Po dhe po pa, apo i rri gati, apo i këqyra. Po qysh s'pe i rri gati, po ka herë s'pe merr vesh as qikën. Po. As qikën s'o tu marrë vesh. Aha. Dhe pi vërtet ka herë edhe qikë, se qikën s'pe merr vesh. O, a po bujrëm këtë shpia je? Erdh djali pa shtatë zotin. U, që dy ditë që s'ke fol. Po, ma, ku je more? Ha, va, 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 va. Pasha zotin. Mirë, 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 a mujte? Ha, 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 ha. Hajde, hajde, djali jam. Djali jam që na ke gëzue, qysh je? A ke mujt? Bre Po, thash po, se mirë, dy jo. ditë, besa s'ta kom një zonën. U bona si marak. Ti të ke nis. Po Jo, apet kom ma bo mirë që befasi. s'ke... Ma mirë që s'ke kallëzuar për djali jam. Thesha bone marak. Po pasha Huj, huj nëse qellon e që ty. Pasha Po pasha zot. Ha djali jam, je je që të Je qesë që ty, si si. Vallai shumë mërzit, a thu, a u hyp, a s'u hyp, a po fluturon, a s'po fluturon, se po ndodh, gjithçka po ndodh. Ja që ashtu është bo, po qysh jeni ju këni? Mirë jena, mirë jena, vallai mirë. A jeni mirë krejt? Po, po, ti a moj dola, vlodha, hjeke zahmeta. Po i pak, po. A u tute, a u tute, jo, se në ballon, kogja nalt atje, s'ki as ku mohesh. Po i... S'u hyp edhe matë në ballon, po vaki, shyqyr që s'ke dita më tut. Po jo bre më tut, se të qane po... Qa ka mujtë me ndodhë? Kesh pos, kallabllak. S'pe të njofshëm, s'pe të njofshëm. Njofshëm kërkan se posh, dëh me ishin kon bajshin zhurmë që ty be po të kallzoj kryet më rrohu dikur për ty. Edhe u dhe gjatë, u dhe gjatë. E, një i Shkupit i shkon, i erdha me to. Por kënej, nuk e kish një ofë që i shkua nena i Kosovë. Shi, shi. Baba i kënë rrujeta, tha, Mu dash mu Po, kthy. po gurbeti i ronë, o gurbeti qështu. Qështu desin njerëzit, desin prind, nuk mundesh me mrri, s'mundesh me ardh ku dush. Letra nuk po kanë besa me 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 u tut, do shyqyr ti apet i ki letrat e po mundesh me ardh. Po, do po, jon qashtu do jon është, pa po. letra, vallahi ata Qashtu kanë është. zor. Qashtu është, Me po, po. moll, me moll, me moll po shkojnë prind po shkojnë me moll, edhe edhe djemt e familjarët po shkojnë me moll. Po ça me bo qështu na ka rrok gurbeti. Shyqyr djali jem se qyre pasunia se kurgjo. Me bo me dek ty prini. E me s'me ardh me ja pa sytë. Sa gjallë. E sa pak smut. Çka dy bre 5 mijë? Pse bre po shkon m'ja kqyr vorrin? Me letra që tha bo po bre po veni u Irani është vëllai. A Iran, o gyrbeti, gyrbeti ma Iran nuk ka. Fakt që, fakt që do punë, do pare, do jenë ma mirë, po sikur veni yt s'ka kurkun. Thëshin pleqt këtu një herë djali jem që Iran është gyrbeti. Nuk o sa burgu, po gati sa burgu. Dy vjet gyrbet, një vjet burg. Fjalë me ven, të moçmit ishin kon të meçëm, se unë e pe shoh vet, unë për vete jam shku me punu dhe pe di që jam shku në qatë drejtim mu bo krah i shpisë. Shtyllë e shpisë e Hasani pasha Zoti, Hasani ka luajt larg. Hasani as s'i bjen men për nonë, as për babë, herë punon e herë nuk punon e u hi do udhë të këqija, mos zë ma keq që vallahi. A s'e ka nijet me ardhë hiq, a? A ban probleme rrehet me telefon acije. Ishalla veç kthehesh në shemije në herë të shpia. Po thua. Pasha Zoti, keq i ka punë. Ma keq, haj çka ka ka bon bre. Mo nu e mi fol boll. A po të ngan bile, a po ta ka. Sikur me fol me qitose. Haj me det haj. A shokt, a vet, a shokt, a çka, çka u bo me ta, a ra në shoqni të keqe, se me bo me ra në gyrbet shoqni të keqe të marrin n'qafë. Ka diçka në shoqni të keqe u hi, se me një telefon kurrë nuk e nal, herë fol me dikan, herë me dikan, kurrë nuk di çka ban, ka herë para sabah ai vjen pi shpije, unë e çona me shku n'punë, ai vjen pi shpije, kërka hiç nuk osht. Keq valla boll. Bile i thash, unë e thash e kam nijet me ecë pi shpije. Thash e ke nijet me jau çu naj pare naj sen ash jau çoj unë anej naj tha jo mor tha kanë atje tha boll tha i kanë tha leptë i kanë dhetë i kanë. Qërë të betë Aj me të Po dhe po. Mirë nona e baba vëlla që e ka. Keq vëlla. E ajo motër. Po dhe tana një paqe që ato për se la mu ka mirë me i çu diçka. Po vëlla e babaj qyshim ka e shohën e isholla kthehet gjallë pi shpije. Veç në shemije çfarë udhët keq u hi. Ty be s'kan pas faj që këtu në herë që thojshin sa t'jenë vogël. Si djalë që si çikë rrehe vëlla dhe knaqe. Që të në rrugë drejt. Sa t'jenë vogël kanë thonë ta hajnë kashatën e gojës. Po, E kur të rriten mu shknit. Zemrën e mu shknit. Që qështu kanë thonë, po po. Po ma zi që ajo nonë smut, me kon, me kon mujt me ardh ai hatër i saj, se vallaj qysh e pas bo e gjet, ai s'kem qa me i bona. Ma zi lakman kur të njën që ardhë dhe kë. Po çka do të thuash? Po me dore që e keni punë të baba. Vallaj, na, me jetë, tana i kena shyqyr, krejt i kena bëllak, po vallaj, tana i kena. Ti kom pru pak do porë bo, po... Se ke bo mirë që na i ke pru, po mos u ngushto atje, mos gabo me, me hije keq, Jo, jo. mos gabo me hije keq, se na e patëm llaf që i ronë gyrbeti, me hije keq edhe ma i ronë të një bot. E na shyqyr i kena, tana i kena. Po, këgja shumë pare, mos ke pru mëre birë, po. A shkojnë këtu, a shkojnë a? Qa me bo me këtu, a? O babë, unë e për që ata im shkue. Ti veç isholla herë me qënësh, edhe që nuk po e muj me ardhë shumë shpesh, e mi u po. Bëll po vje shpesh, bëll. Bile pore, bëll po vje e ka shpesh. borxh me pru. Qyre djali jam, unë e ka pak ju kum rresa i një kohë të vogël, se unë nuk ju kum rre që nuk ju kum dasht, po të kum rre për me të dha men, që kur të shkojsh atje, me ditë që e ke lon familjen, e ke lon prind ko, edhe me ju nimu, me ju pru pare. Jo si ky djali i vllaut, Hasani, djali i Jahirit, u shku atje, nuk din a ka baba ka non, nuk e ka nguc as kur shuplak rasi ka atij djalit. Po e ruqin vëlla se si të E, kështu që faleminderit shumë. Edhe i fjollë. Zoti t'ruj djali jem. Unë të bie pora haloti veç, migjën Allahile, edhe që ju ka dali haramit ai Hasani, një moj ka pak se na pe qej pore, si të paj që është në zërë, jepi ka pak. Vëllai kur keq nuk e lon, kur keq nuk e lon, se unë e kam vëlla edhe qa kena pas gjithmonë i kena da, i kena da, zbashku i kena da. Bashkë, Qa është ju po, qa është nesh? bashkë. Hajde dhe Sabit, hajde. Oj, Mesa, Mesa, hajde. Shedoj, a je mirë? Qa ka vëllai Mesa, qysh është? Vallaj, nona boll lekësht është. Më një morë me morë në pome, ka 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 smut, kush vishë sa ka? Jo, Pe vëllai. kushit është? Vëllojmë prej sabahit sot. O, shka ka sa i ka bo. A keni pas te mjeku naj sen, a i keni diçka naj ilaçe? Vëllojmë bre doj as te mjeku e as kërkojnë. Po po mërzitet shumë për atë vëlla. A ka më ble bukë sabah naj diçka? Veç dhe ujë ja kom dhonë sabah me një lugë. Edhe me nxe ka pi ata. Qy pe dashtë ta keni bo zotin na kallxoj ai me ven krye. Gati me shkolla na se s'na di që smut. Po kush me të kallxu o doj? S'ka kush të kallxon. Oj hall qysh je? Sabiti jam. Jo s'ka, s'po më sheh hiç as po më po më duket as. Kur s'i ka çel sytë? Ku, ku. Veç Hasanin po përmen o doj. Ja ka plas zemrën ai vëlla. Po kurr s'u kujtu me thirr. Veç s'po thot kurr, ha? Hasan. Hasani jam. O jo, çu pak, çu si në me, me nej, çu. Hasani jam. Çeli sytë pak, oj nonë, se ka ardhë Sabiti me të marrë. Dhe Sabiti ronë, se më i hallë, qysh je? A je mirë? O Sabit, djali i hallës. Jam shumë smut. Hajde ose të kalon, të kalon, mos u bë marak, se tash ke dje ka pak smuën. Halla po shkon. Po ta la amanet. Jo, jo, si jo, mos thuj atë fjalë. Oj babës. Me më çu atje te baba te vorret tona atje. Jo, nuk e ki rend ashtu, jo shuj. Nuk po du xhenazën këtu. Atje me më çu te baba, amanet e ki djali i hallës. Jo, jo, hajde të men, të men, që është se... Vëllai bre doj pi sabahit të qështu. Veç Hasan, Hasan. Të përmen, a? Këtë mërzin për ti të të ne ka, vëlla. Dhe me men kjo, as për vjen rrallë, as për fëllë, as. As për nas ka fila, as për lajmë qa. Djali jem, a pushove hiq? Po, po, mirë. A je untua, kështë që tash o vakti buke, se kështu më hongër do bukë. Për mu untua pak edhe më ka marrë malli me hongër bukë shpise. Ani vallaj se po. Mati s'kom hongër. Ani mirë se të mira po i gatun kjo druja, hala vallaj të mira po i qet. Po e vallaj thotë me kon buka e shpisë thotë o bo. Po osha zot me pak djath të knaq. Se trit, trit e kanë e kanë mjaltën në nergun thojnë e kanë. E Buka është gati. Ani, ani. Po. Eu të bofshna të nënë se. Që jeni unt. Vallahi unë më aty jam unt, po nuk më isha me thonë se disha. Po që po vje kunati. Që, që. Hajde miq, hajde. Sec. Se fatë miq. Miq. To misa. Ma ue që bon në atë A mujtë e mora, që shka përceva. Po, po, mirë, miq. Dhe vllai, po, qysh je. Mirë, a mujtë Shyqyr djalit të ka ardhe. Shyqyr bash. Mirë ka bo shumë. Po, vallaj, po, po, shyqyr, shyqyr. Vallaj, jemi përmallueshëm pak. Qa me bo? Po, vallaj, edhe ne mërzit për ju, miq, për tonve. Qa me bo? Edhe për thirrëm ka marrë malli. Mirë të kje shyqyr djali, mirë. Po, elhampi zoti, po. Qysh jeni atje, apo punoni, apo muni me gjallnu naj sen, po, po. Po, po, nëve me... Edhe Hasani pat në orë, po ty bato nuk e lëshej shefi. Aj, me det kur s'ka folaj kur, qa u bo të puna e tina, çka i murë më thua ajo punë. Ati si dha shefi, po shem, selam ju ka bo, mirë është. Po, po, mos jo mirë, që që rapet. E vjen kismet edhe ai vjen. Ishallah, ishallah. O mixh, gajle mos kje se edhe Hasani, se të merr pushim t'jep shefi, shpejt ko marrë edhe ai. Ue far qeni çfar toni qysh e kom dashtu ato e për që m'del këso fare kush i ka shti mendjen em me kjo punë ça kom bo mas tina u Allah Allah. Vjen bre vëlla, vjen edhe ai vjen se sa pse nuk e ka lëshu shefi, kur kur të ka syla vjen. Po e me fol bre vëlla bile me fol. Po i nashta i nxonën me punë, ku me dit. Allah Allah. Kurr mos thuj kurrgjë. S'po dal ka ça po menojshëm na. Kurr nuk ka dalë edhe kurr s'ka me dalë, krejt çka menon njeri nuk del, po. Po e ti be ti që e ke qortu të ka dalë ma i hajrit. Vëllai unë ka pak pak ma ma A unë s'e kom qortu kurr qa që e kom dashtë qenin. Veç e ke lëmu e unë ka pak po vëlla ja dhonsha, ja dhonsha ka një mas qafe ka pak. Po vëlla. Po të një dhe plakën e kam smut vallahi, edhe e pej Pasha mërzie, pej Zotit e di, telashe, inshallah, pej ma inshallah, djalë. Tu inshallah menu bon për ma to mirë. gjithë. Inshallah bon ma mirë. O të njerën e po shkoj pak. U myt Ani, një ani. qikë mas neve të na kqyrë, gjynojt edhe ajo. Vallahi boll, boll zor edhe ajo, edhe ajo e do me hup trit mas mas mas. U met ashtu sikur si s'del çka, Po, s'del çka me bo. Del kysmet, del kysmet. Po aty. O miq, po çka ka inxha është jashtë, smut është. Po është në të nëshirë, djala jem vallahi, Po, bre. ka hap shpirt, dhe s'di që pështan ajo pej kësaj, hes, bile, por s'kom ditë, unë e erdha për që ata që orë djalë s'e kom ditë. U thash të ve këtu e të, të qojmë fjalë për në telefon, që i ke telefonin. Po, po, po. Thash t'i kallzojmë atij djali që qështu e puna. Po që ka ka bo mirë që orë djali shumë. Po, vallahi. E ajo vallahi nuk pështan kësi hovi. Po thua. Ja. Inshallah në dorë të Zotit. Ja ka Allahu e bo, nija, më mirë. ja ka bo ai djalë shumë e tani e pleqnia, qashtu mërzia të my, shkatran. Kush sa mërzia s'ta bo. Tana smujat e këqija mërzia t'i bjen. Ti dhe të ish krejt i të këqijave. E ti nem kështu qërë që e orë, mirë të kije. Pas ke bo mirë se vetë primnë, edhe ti sa këta të vjetër. Po bësh se kje në miq me orë E dhe një pas punë. ke bo një punë shumë të madhe. Dohet veni ju në kështu kemi ju, s'kem ku me shku na. Punë e lig, mëre vlla, u, u ardh, vakti lig u ardh. Bash. Pleqtë edhe bijat s'po i do kërkush. Çka u bon kështu nuk di. Po vallahi pe di se i ka çue mira pesh. Shpia boll, veshë mo sa duesh, ushqim sa duesh. Po vallahi more vlla, mall e saltanat boll. Dashni hiq. Çka kjo far punë kështu nuk di. Po vallahi o vlla, ka hjek evladi pej prinve rahmetin se prinja pej djali nuk e hjek kur rahmetin. Që të po tutna shumë. Po vallahi more vlla, baba edhe nana, kur të hjekun rahmetin pej evladit, mo aty nuk ka kurgjo mo. Fshi durt. Po ishalla nuk na bë vaki kështu. Ishalla. Se, se po bëjmë që keme. Qysh je? A je A mirë? mujte, qysh Se, je? te qysh je? Vëllojnë që e mirë për shi që të bërë, se kjo nonë durt mi ka tho. Që, që, që ka punë? Që ka punë? Vëllojnë bre inxhe heq kur A hiç qysh. s'është ma mira? Heq kur qysh. Pse bre? Vëllojnë as po fule, as po hane, as po pine. Më nu më jallën du i shfar. Qysh po thotë ti që të ka ma mirë hiç? Heq, veç Hasan, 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 Hasan. Zemra i plos për atë Hasan. Po, bre, Ve po. kur drit me sy mos pofta i Hasan. Ma për që ka jam edhe ti. Hajde se në edhe nëmë i babakina i grep kohësi. Ani fshi që keme fshi. Ja, hajde hina mrena tani fshi, se po vinë të grotë të shive. Po të shki faj, se vjen her dikush e her dikush e. Hajde, Qysh jo? Oj kunat! Qu më i qili syt? A hiq po ki qef që e marrë s'po mund më m'pa po m'duket, a? Kunat! Valla bre inxhe zo. Veç kur erdhe daja Sabeti qeli pak syt. O, qëre qika e ingjës, na i kena bo do vjetë. Jena lodh, jena plak, i ka rarë një grip. Qysh po kujto ti? Shkoj dimni e dulke mos me pas grip, ha? Po në tri herë jam konë smut, ti e din? Valla bre holl, këgja po mërzit na. Mos se mërzit hallë se grip e ka, hiq mos se mërzit. Qu ingjës me bani shamiq aty. Që inxhe. Se po du pak me ja ndërrue. Do e me që ta ta hjek. Si qele këta sysët më mëqyrë, heq. Bash heq. Qëre bre inxhe i ka lo noma e i ka peglot, që po e pash të po ndos zë. Ani që ka jame se po duket. Po duket, kjo që e ka. Kjo, kush u konë si kjo? Kjo marakli sa dush. Po thuj ti... A më nësh me ngjitë? Po, po. Qo veç pak unote me kryet. Ha, se pak ma... Ma pja pjeqeren, pak ma, ma ndryshe. Në lë? Loj ka pak zjerë. A bani peshkir që ty me lakë t'jam në në krye. Po bre inxhe. A hiq dhe me fol me mua? Fol veç pak, fol. A? Më herë të ke baba jam. Valla më rikunat. Me që s'nihet heq ka në herë. U që që. Mirë, pi rreka damori, fort. Merë për shqiri. Qyre mos u bo marak, se damori zemrës e ko mirë. A, bravo, mi bo, mi bo, naj sen qësaj none. Në kanë e qelën e Jo, më jo, bojën. jo, mos, mos u bo marak. Jo. Grip e ka, 1000000%. Çka the e ka hongër sot kjo? Veç një lugë uj me nxeha kum dhonë. A se marove naj supë, naj diçka. Po s'pe ha në inqe. Po që është në gujë me qitë? Heq, nuk e qel gujë. Naj sherbeta, naj, për me ja lau gujën pak. Se qyre ka pak zjermë. Unë ta bi, po nuk mundesh me ja dhonë se s'e qel gujën. Se s'po pritoj në mund që me bo një... Qa bënë aty bre, dhe suza? Mos mi thani pen. Se të tje. Bravo, plakizim. Ha, pa, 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 He. Dënë me qu, poshtë pen, dënë me qu, si vetë kanë mirë të gjume. Dhe psuza. He. Mashallah, si vjet ka mirë. Pasha zote, mos desha ka kanë konë të i qu, poshtë të i thyje, ka farë, ka farë dhe, dhe juzash. Duhet me nejtë hazër, mallit njeri. Dhe saj dojnë, shkreje me të qukë, ju halo zote, hajre bo. Edhe i kur gjithë puna e ti për ndo këtë. Sa për sa. Ew, pak na lodh Allah pak. Oh. Oh. Ah, mashallah, si vjet. Si vjet mirë janë nisë të pemë, inshallah i ruan Allah se mirë kanë si vjet. Jo, bre, vallahi. O, baba, lodhe. E vallahi, bab, u lodhe. Dola harti qysh të varë pemë që të i porë do thënija, i pe kun do thënija sa kokut. Por sa kokut e për shku, sa në e lodhe dhe shka ngajtë të shpejt. A ishin kon të quë poshtë pemë, këtë ishin kapën të i theshin, dejtë e theshin. Ka ta vizar kanë lu, për me atë fëmisë e bobë, ata si. Po, bre, më djala, po do të me dorë, ka herë me alë shku, ka sy me këqyr mallin tënë. Ti me bobën e kesh këqyra për të holla në lisa, tash u ktheva. Mund të me di që ke farë ushtime, që ke farë, qa, qa është ke farë ushtime? Unë e kish bërë një farë maturë, diçka e diske, diçka bëj kemi shku, diçka, kështu kemi ndrejt, shku me di. Po, Vallah edhe ty veç bëdi hava me që me marrë të bia se s'po të vika kush një lem. Po, në Se bo hala për martesë. Vallaj shumë smutësh të neshitesh, smuti marrë heq. Jo, bre, që shiko me të me marrë boll, po. Qa po më thu, bre? S'ke rani marrë, vjetë ty, Po, kush tha, e pe hollën a? Tha bre, babën e kesh ina mrena, e po shollën, men që ka qenë sytë. Kur më lodhe mas mund se kom po më dhëmë të në shpirt. Men se kthea shpirtin era për këtinaj. He, he, motër, bre. Po herët po të keme shkua. Ma lodhe të shball. Po ma me ra në konune me shkue se ajo. Unë jam para saj. Ma me qef isha konune me shkue ajo me ne. Bom, se lalë bëni holla. Qa është në? Tha thuj, tha vlo, tha mre, tha për ta lo, tha gjonëse, tha me më rrë, tha në pëqinë. Edhe ason, tha nuk e du, tha më morë, tha hinë vërrem. Që të fjallë më thatë mroma. S'ka s'ka lipa e farqani me ardhë, as në vërrem, as në dekë, ja puni mërzin, dekën me mërzi, e qa ka hjek, e motër në atë ven aty, po fare flisishin konë ata farë haramash. Me sa mërzin për ti e ka. Se shlyo dhe shtesh. S'ka s'ka lipa hiq me ardhë as në varrim as në dekë saj as hiq. Bob, çu shkojm te halla e shihum, sa to a gjejmë a dëgjojmë gjallë zoti e din, se bëhet lodhesh. Po vallahi me me herë bre djalem, pos një pot, një pot kahve pi qes edhe. Që ta bie në bollë. Po do thanë po vjen Roma. Po Na duhet mi prit me çehre si kur na qysh e kena prit gjithë si mikun ma të miri don me ja me ja çu amanetin motrës në ven Roma nuk ka faj ka faj kjo që e ka lon amanet me goj e mos u ngut naj fjalë keqe mos ja Pa jo vlla ja dhe me nisa lon amanet me çu na nëpër Stamboll na s'i kem renet ashtu. Na në vorret i kemë më thea dhe ti që shikë na po gjithmonë. Po, dhe po Rama, Rama nuk o fajtor në këtë punë, Rama është mik. Po, në që sa fajtor, na adetin tonë do të me pas. Po. Që shikë na shti tjera kënash ashtu. Që është me të merë janë në kupë se edhe ai, edhe ai pajtohet Rama, e varrosëm këtu, pra jo, jo, mos e bën shumë të madhe këtë farë punë, don me qu me të, të të vetë me qu me, me, me varros atje. Nashta s'ka pas gajle fort, pra qysh ta merr menja Jo ty be gajle boll se po vjen inati e pe katunit. Jo inati, inati po, inati i katunit e. Çka është kjo punë kështu? Me qit, me qit bedat, me qit bedat nuk është mirë, po. Qysh ta merr menja, qysh ta merr menja. Qysh ta merr menja ja bojna. Oj pasha zotin o vëlla nuk ka faj as ajo Rama hiç se hiç s'ka faj po as ajo se ja ka pla zemrën ja ka pla zemrën djali e pej zemrës plas ajo po po thet se jo që don naj sen me bo. Po ku me di qysh u kallo se s'u dasht për djal po a me thon çam ne atje se këtu s'po hijen vorre ke diçka po na rënon me këtë punë. Pasha zotin jo mirë po. A jeni lodhë, a e lodhëm hiq? Jo, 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 a mujtë ti. Që ka dalë dole. Ungjo, ungjo. A e lodhë ti, a qysh është a? Vëllojnë kur qysh, njëjtë. O më të përmen, daj rom. Kur prej gruje s'pëlshon, edhe shahadet po bjen. N'dorë zotit, qa kena me bo? Amen. Me shku me thirrë braok, se ka gja vanu, që sa është e lypë daj rom. Po djere në vanuet se këgja udha gotë është e ati, da i smëjt janë ashtu meher meher se këgja larg është. Këty be veç dajin Romë dhe Hasanin për përmen, be po i pa shpirt i shkon Hasani jonë. A ka pi naj trohë uje, naj senë, naj... Vëllojnë sen ok, as uj, as me hongër, as me pi, ja bona një supë ma herët, as që e kërkoj, as po i qelë sytë. A po shkon, a po shkon te te nona, te nona jote e unë po shkoj pi thirri Zohën se mos po tutesh bre me me çikë se. Jo bre mixhë unë s'jam ka tutna, se nonë e kam, tek e fundit ajo m'ka rrit. Po jo çikë eme s'ki ça tutesh, e njeri smut nonë e ki e ça ki mu tut, jo mre çka. Ishalla na ka bo hallall se s'ki ça mu tut kurgjë. Ishalla bre ok se zemra m'plasi. Ça me bo tash, Zoti i ka n'dorë kto sene, Na kurgjo s'muj bojmë aty veç Allahi qysh e bën emër. Na veç hyzmetin duhet me ja bo të mirë e ato tjetër kush i i i cakton. Veç Zoti atij kofshim falë. Vadet i cakton Zoti. S'ka fjalë hiç. Edhe na duhet mu pajtu de t'jetë qysh t'jetë duhet mu pajtu. E ti hajt kadale. Ani o. Hajt se që. Rri gati tash çka të munësh qysh ki të gjithë. Derisa ka thonë Zoti. Po bre pasha Zotin po nuk bahet. E qështu janë shkue. Ren, par par janë shku qështu. Ty përcjell njoni tjetrin. Amo qaj amanet pak më vrajti kështu. Qaj amanet i mirë nuk është. Qaj pak se bet katuni, se bet kemi imazh, na na hup at far që diçka çka ke kjo kështu. Po dhe pse pi len me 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 pse po don me shku mu varros. Po për të menu une. Nuk është amanet i mirë. Nashta thojshin pleqtë që amanetin, amanetin që nuk bohet, Nuk bën me ja me ja me ja ngu. Po që nuk ka me ven. Po që nuk ka me ven, nuk bën me ja me ja kry, po ty qysh ta merr menja apet, unë jam përkrah si yti. Jo vlla, qështu është edhe ti se je ma i madh e je qysh. Unë jam ma i madh, po ti je që vendos, unë unë vendimin tënd e përkrahi. Qysh thush ja bojna. Hej more djali jem, me det bre përmet tina. Mos me kon bre gjendje një telefon me ba. Nonës vet, babës vet. A p'sheh bre që nonën e ka kogja smut. E a ka ma keq djali jem me shku nona e vet, me mall tina bre mos m'ja ni zonin e. Njeri po do të me marrë mësim edhe pi qëtyne njerëzve. Pasha zotin se s'po bon njeri me që merr edhe pi qëtyne njerëzve mësim edhe pi njerëzve tjerë që janë zot. Po hajde bab. U knaq more tu bo llaf i keni qitë punë dyzen, mos po folni keq për mu naj sen. Jo vallahi, jo, jo. Për Hasanin kem të bo llaf. Për Hasanin kem të bo llaf. Ani, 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 veç tash mos po folni keq për mu. Jo, po shkoj. Kesh tu lut për me thirr, me fol me qat Inxhe, po sa të dha jo, pusja Riks. Unë me thirr e kisha thirr, po nuk ma çel as telefonin, se më ka thonë, tha, kur të çoj naj letër a naj sen, tha, e të thirr në telefon, tha, E çel ha ti foli, nuk e çel ti tha e nali ha telefonin. Ai me det ai, ty bëj istigfar stagfirullah. Mu habit njerëzit me kënë. Karshit ai nuk është kërkah. S'u kon bre qështu ai. Vallah Hasani nuk është ai që kon karshit. Po de po. U bo me nej farë shoqnie të keqe. U hi. E ka marrë qafë kush. U hi n'udhë pa fon. Mos ta din. Mos m'ju kallzu se gjynah bash. Helbet baba ki, qyre çka, masi je ti atje, masi të shkojsh, falje bre djali jem. Po vallai badihava i fol se. A di se kiamet bash me thonë për evlat qashtu, pasha zotin s'e kam letë as ta. Babë non të keq nuk ka. Po Shtek që ja mush menën Hasanit nuk ka. Badihava i fol, unë e fol ai kesh. Qyre çka bre djali jem, qyre çka e tash gjysa dynjos fëmin i kanë gurbet. Ama me shkue e me ardhë bile, m'ju nimue ka pak e, m'u interesu ka pak e. Ty be baba jem të njëherë thojke, na kur jemi kon t'ri se ka herë nime nuk po bon mi qitë fjalët e t'vjetrëve poshtë. Thojke ka me ardhë një kohë që një fëmi s'ki me pas nat. Na thojshim, Qëta të fëmijë që s'pes me i pas nat, edhe që ajo ku erdh, ti e ke pa. Filani ka 7 8 nëse ka ngat, ai tjetri ka 5 a 6 nëse ka ngat, ai tjetri qështu, ai 2 a 3. Po, bile bre mi gëzu najherë, mi jau çel derën najherë. Valla edhe kur të kshysh, kja jetë e shkurt, me të të me të lashë, hiç shkën. Qaq, qaq, qaq. E more djali. E di kur e kupto kur o jeta e shkurt. Kur nonës edhe babës, jau qet dheun në varr. Qatëherë e kupto jeta që është e shkurt, edhe s'ka kurgja prej kësaj jete. Për do sene duket shumë e gatë, po për do sene duket sikur dy vjet me ka. Valla edhe me i çu me atë fort anë nej, mos me pas vullnet njeri mos çu në sabah heq me punu kurgja, s'mja nis. Po dhe ka herë ato mecën pi, ka herë po të shkojnë bre. Deshte s'deshte menja është e ke që e ke ni që thojnë me shpejt se menja s'ka. Shkon ka herë mirë, ka herë keq, ka herë. Ça me bo djali? Vallahi bre miku Rom, për kurgjë s'pi lom, as për mjek, as për kurgjë të pe këqyrë, mund që i të në po zëherë deka i ka ardhë, e dekës para ty i bëni dhe. A më në fik derën në shpis po. Po, po, mërzia, ma shumë, ma shumë mërzia, jo, po, a keni mujtë me bo zo heq aty në djelë, a keni me mujtë me ju kallëzua, bile, Hasani me di që e ka nonën smut leksht, Keni mujtë me çu naj zo. Është me dije, po zëherë shefi ti se lëshon që ashtu ka thonë, as s'pe di vallahi që shko Djali jem Zeqa u ardh, që një dy dit, Po, a? po e kallxoja i tha që shefi se ka lshu, nuk e di a mun vjen a s'mun vjen, ai ka thonë tha që po, po, nuk e di. Po e vallahi edhe tash hiç më s'di. U bon për mi se 30 vjet, 31 vjet a sa po bon, kur derën këtyne pleqve qelë s'ja ka. E ai sebep mërzia e atij, motra po shkon. Vallahi o mirë, o mik, na mirë pi dina, po këta të rit nuk po ngujnë. E ti nuk u ko mirë me na ngut me therza ka pak. Nuk bon e mirë, po kem me, me këtë maqëm. Po na pas javë tash do po ngujnë, do s'po ngujnë, tash krejt varet qysh i mësojnë fjalët e pleqve. Këta ti të ndodh razi gati ke shumica. Pasha zotin, qyre qashtu është, po... Jo bash, që s'po vjen, ka jo, se varet çfarë odi është. Jo, varet edhe, edhe, edhe çfarë se jo, valla, me mësu i kena mësu, na, po... A po që është me shku te motra, Niko Ramë? Vallahi, bre, po, që ona është boll, boll fort po pritoj me ime, me po në në gjendje është Po ta besoj. Motrën tem që që hiç po më e paramendoj që po do me na lona e motër veç Zoti hajr e boft. Amen. Jo, po, jo, mësu që shalla një men. Veç që shalla na e bo halal se. Shko, shko, do ku pak, shko. Po hije e zbelo, ha. Hajde be, sa be be jam, hajde hijem. Shumë shumë ka dole. E shohëm pak se. Ha, Zoti hajr e boft. E mre vllau jem e pe se pak na gjujti me therca veç është qysh është puna e ke meke veç me dhe marrë dhe ai djalë e me gjetë nënën e vet këtu me frymë do të me e shti në dhe këtu se e pe qysh na gjujti ai pak me therca miku veç është qysh është Po vlla na nguci pak. Po. O vlla unë jam ma i madh ti duhet me më ngu mue ajo e ka ma lon amanet E ka lon amanet me gojë, edhe atje duhet mi çu mi vorros. Nuk kena çka bojna fjalë këtu as çka thojna as çka bojna. Po bre vëlla po po m'vjen ran se i kam babë e nonën aty e me hi edhe na nga aty nëse veja nuk jam. Po m'vjen ran ti vetë duhet me dalë n'vend tem vetë kqyre qysh po i vjen aja. E ki ti do drejt po nuk nuk dojna me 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 i kqyr na kush ka drejt ma shumë e kush ka ma pak po dojna me ja ngu qefin. Edhe dojna, dojna me pranue që me vorros te prindt e vet atje. Ajo e din arsyen pse e ka dasht ashtu, e na nuk dojna me ja prish. Vllau jem ngo mue edhe amanetin dojna me ja çu në ven. Kallzoj ke baba një here qështu, Kish pas ndodh edhe nuk kanë dasht me ja kry amanetin, një dekni, kur jon dalë tha pej pej derës shpis tha u çu një dredh një frymë e madhe tha e kërsh i ka bo. E kështu që ngo mue mos të çoj ma gat po dojna me vorros te t'vet. Qashtu ka lon amanet. Nuk nguhet po mos je ma i madh e po thua ti qashtu e lom qashtu qysh thush ti. Ani vlla faleminderit se po më. Se të bëj hesape s'po ta qarti. Faleminderit. Qysh e ka bo zoti emër, një herë është hala me frymë qashtu, po tash. Po, po, ajo është me frymë, po qysh po doket, lek kështu që zor është ajo mu çu në këmbë vetë. Lek punët e Allahit janë ato, po, zoti është i madh, besën e po, madhe, tash s'e dim na. Nuk dihet, po na, na dojna, në rast se ndodh, Qaj djalë myt na ka krejt. Po valla, pse a po kujton edhe mu nuk po m'prek, edhe mu po m'prek. Na i ka pshtjell senet krejt e zoti. Ajo djali juvi, po Edhe edhe mu po m'prek edhe unë pi ni veten keq se një njeri që te dush e e sheh që osht në gjendje të keqe as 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 une nuk muna me nejt rahat e me nejt ashtu sikur na mos nuk ka ndodh kurgjo se tybe nuk o mirë po ça me bo. Po vlla jem gjithë kanë thonë ma shumë ti idhnosh qato që e don. Po. Se qato që s'e don, ty s'të intereson për to hiç, as ke dhimt, as kurgjë. Qashtu vëllai të jetë hatën qato që e don. A njerin që e don vallahi gjithë idhnohesh për pak sen idhnohesh. Qashtu Se s'e prit pej tina. Qashtu u kone, qashtu ka me kone. Po, po sha zotin po. Po ça me bo. O daj, po do me na lon mama. Jo, jo, dajs. Nashta me emër të Allahut, nashta e kalon, po. Po daj ça bëj unë pa nonë, as kam vlla e as motër, e oga u plak, u lodh tash. Shuj bre daj, mos u mërzit, tash je rrit, je bo e madhe, duhet me bo sabër, i kie dajt nuk t'lon vetën. Valla bre daj, as ka hongër e as ka pi. E jom munu mi dhon me hongër, po kurgjo s'po han. Jo. Hajde mos fije. Hajde bre daj mos u mërzit, ishalla kësaj i kalon po vetën me t'lon s'ken, derën tonë e ke çel gjithë, si një motër tonë kena me me të kqyre me të nderue gjithë, po nashta ishalla kësaj i kalon e. Se në kur kesh edhe nam në ljotë pak folje, po sot ma pak vlla s'po fol. Valla që nja dy ditë qështu është. Nëse të merr nga soni ma shpesh. Oj motër, Po çeli këta sy se vllau ardhë me të pa. Çuj nonë se të ka ardhë vllazinja me të pa. Ajo, çu pak, çu jo. Qysh je? Të merë me emër të Allahut, merë se naj grip a naj diçka se të kalon, mos u mërzit. Çu nona jem, çu. Jo, se sa kështu të dajq? Po mendoj që nja dy dit, Sabiti që u konë dje, pi dje n'sabah. Zote, hajde. Dje dhe na më ku ma mirë. Oj hall, oj hall çu, çu si narë me thonë me babën. Çu oj nona s'je gëzu që të kanë ardhë vllaznia? Çu bre motër se nuk jam mësu me të pa në kështu më, më prit për sot ti kështu. Qa vepe pak? Dola pak. Ka për shërë bon? Po dal dhe për jashtë pak. Çu nona jem, çu këshyre vllaznia të kanë ardhë. Ka ardhë nipi jot. O zez bre djali ama preton me shku e qashtu e me ju gjinë si ven Hasani m'ja hjek mallin asaj grueje se me zemër t'plast po shkon e ti paraqit ju sjaj. E fali nashta ku me ditë punë të Allahit, edhe në. O miq pasha Zoti ran po m'vjen me shkue. E di që e ran po. Po të kallxoj me bo vakia mo m'njoft thot qyre thot unë s'muj tem Jo jo se për këtë nuk të njeh ty veç që qashtu fali sikur me kon Hasani besoj që nuk të njeh se edhe për ngjani ka gja shumë. Qyre djali jem unë p'i di që o gjynah po mos prito shko mos ja kthe fjalën mixhës E shko foli se kogja të ngjajshëm e ki e ki zonin me me Hasanin e nashta nashta kujton që është Hasani nashta mos po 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 i nimon naj sen. Njej, masi po thoni ju unë po shkoj veç. Hajt, hajt mos prito, hajt. Hajt mixhë. A që mi shkojmë djali? Shkojmë. Qysh je, a je mirë? Se mirë, si. Po me ko? Zeq. A je qysh je? Pasan gjoftë, a je mirë, qysh je? Që nam qysh je ti? S'ko ka konë të gjoftë hiq. Hajde jetja. Hajde mik. Hajde mik, hajde. A, Allah e bre me po veq. Qysh ish? S'ka sen pej, pej motës, veç ishalla. Na bon halal se Allahu i nih. njofti bile. Allahu i nih. Allahu i nih A se diti që i kesh. Po si qeli sytë pak, i msheli me herë ves. Veç ishalla na ka bo halal. Allahu i nih. Ka me bo. E more mik, vllau është ma ne e madhe. Ta ka njerën, ta ka njerën, se që s'di sa kohë valla nuk i ka qelë sytë. Po ta ka njerën e vllaut e i ka qelë sytë. Po po si e përmena ashtë u se vllaut ka ardhë e po si pak sytë i qeli po. S'jam ka muj me besu hiq që që po shko kështu po më lanë kështu po më qera sytë e mua. Qështu ka shkru Zoti, ndryshe nuk bëhet. Qështu ka shkru Zoti, qështu. Qa të bë Zoti, ja, më ndryshe. Po, nuk mohet ndryshe. Vallahi mi ka, ka më na mshet. Edhe gjithë thejke, ishalla des para teje. Se për ty thejke vinë me po shumë e për mu jo thash. Hajtë se se di kush e ka dekën me Zoti, po qepshë Zoti që ka bo emër, ndrysh nuk bohet. Ha, motër. Zor, po që më bo. Ojshe, e njofti Ramin që ke heq, nona? Jo valla bre Inxhe, veç sytë i qeli pak, na kshyri, i msheli prap. Hiq s'foli as kurgja se. Hiq, kurgja. More gjithë ka pas qef kur janë ardhë musafirt, mi ju gatu, e mi majt n'pllom dorës. Qili pak sytë, qili se valla po nashti huhesh po m'duket. Qili veç pak, hajde që jena ardhë me t'pa. Inxhe. Qili sytë pak, qili. Se në këllapa, po më duket fali për djali jam mos më të. Vaj po që na po dal për jashtë po më duket. S'pe ngu që heq. Veç i në gjëna të të na, për më nëj. Fali djali jam. Fali mos po ta një zonin pak. Hajt. A ishte të marrë fara më me pe gurbeta e Hasana, që puna ti bre kështu? Vallah, nuk di qa të thëmë. A këtë me shku në Marokit, halla, që bo? As mos me thirr, as mos më interesu kur për këtë shpi vet. E po je i paramet i shkon ai vllau. Duj me dek krejt e derën mos me na e çel, bre zoti e marroft. Kshyre nona tu dek që sa është e lyp. Ishalla e ka bo hallall bre çika jeme, atij pusit t'Rikës. Hallall ishalla e ka bo. Sa ka mujt e ka përmend, e veç Hasan, Hasan, dhe m'shilke sytë, kur kesh me nejt, sa djalla, sa të fëjt heq. Qyre ka pak se pisha në dëmrola ka herë, po më duket si me na nije. Se pja bën me pja këqyri fytyrën ka Për çfarë njëjtë e hall, për sa bëjt jem ti fol. Po do reagime i ka ka pak nëpër fytyrë, po më duket. O Inxhe, nona e ka lon një amanet. Ha, E ka lon një amanet me çu n'katun t'vetin. Te dajt me Te varros. dajt. Oj non, Afër t'babës vet. non, qu se Hasani jem djalit, oj non. Bane fort se djalit ka ardhë. Qu non em. O Inxhe qa u bo? Inxhe! Sot në lërësh. Kum nona je! Oj, ha. Vallahi bre burra, zoni qikës më gasi për ti të cak, diçka. njeva. Po thua? Po, diçka po bek. Po që edhe zeca të këtë orë. A, zec? A, zeca, po. Burra. Banët force. Ingja në rejt. Bo, bre. Allah e me bo. Zoti të lash nash për motër. Zoti të lash nash Ramiku. Zoti të lash nash. Kofsh nash. Kofsh nash në gjithë xhenet. Ah, motër, bre, po stane, bre. Xhenet ishalla. Ha, ty, qashtu. Xhenet e gjithë që. Ah, ditë e ronë ka ka konë ditë e sot, besa, qa pëtëm. Unë, unë. Pasha Zotin, e, që do. Allah e kam ditë, se o likë shumë edhe e kam ditë. E ka është me dakik të zotit. Po, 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 po. Po Ramiku, që me po Po, më zesh, po, mujti me fol naj fjala diçka ne. Allah heq. E, miku Rama, Allah, shpejt na la. Po, me. Po, kush është është aty, zotit lash është për hallë. Edhe juve ju lash nash. Po? Shalla për gjetë me thënë për hallë. Jep, jam e kështë. Po, po, shpiq. E, pasha Zotin, po. Bre, lalem, pa mujti me, me fol naj fjala, tha naj se. Në bëll heq. Le dhe që ka fu nga ti tha, jam Hasanit dhe veç për me mashtrue, veç e qeli pak syt, me qatë madhë, shkoj dhe deq, mos fëlli se. A, bre, zesh, mirë ke bo që i, nashta ishalla bile, ja ke hjek pak madhën e, e Hasanit. E mre me po, ja dini që e nata ka lona amanet me hi në dhe të babat e nona atje. Të na. Po me ko po e, e dina këto dhe kena pajtu, jena morë vesh që atje me hinë dhe. Allah, Dhe bë pa po vojtë. të edhe migja, gjenapi ti. Qa me bo që ashtu? Që kja së më ka ardhë mirë, që ka thonë ashtu, po. Me vllau konsultu, me bo këtë hesap, këtë punë, që ashtu qysh ka thonë, let bëhet. E bre burra, që po ta bëj ka e vladis, po ta bëj ka kurkush. Që atje ke ashtu menue. E vladi, punë e ronë është. Po, tash qatë e qëtë zoti që më në emër që ashtu të të mje prit, që ke me bo. Sa se amor, po. O, doj. A i birë doj. E toj, po po, po në të vetë për ti kushije. E Hasane. Po e s'po t'nja. Le Hasan bre. E hallës Xhemile, djali Ahirit. Doj. O, doj, ja, ja. Hasani e ke ndryshe koma, se këna po që 30 vjetë. Po Hasane, po doj, Hasane. Loj s'po t'nja, ti bre. Ka që t'julla sot e ka përshën kështu. Të shpia e edhe për gurbeti, qyshini, qysha nonë, e boba. Loj në s'po t'nja, loj në zish. Kushija se kije. Bëra Hasane, qyshe, nipi jytë. Ka sa bërë bolli. Oh, Allah. E, qa i bona vetë. Që 32 vjetë gotë. Ah, më i tërë. E, sa qa i bona vetë. Jetë e rahu gurbeti, për të keqë. As o bjefë dojas, Rahmoni këshia. Më qysh mi thonë dol nos për pora, bums për pora, qysh mi dol? A, zot falë. A je gjallë? Nonë! Tash më 50 nonë në bërë të të shkëtru. A, Bob! A je gjallë? A kush, kush je ti? Bob, djali jem jam. Sa nga ti djali jam? Po, basan të rosit me po. A, po. A, Bob, a, më hëvar të ku gabu, Boba jam. A, Bob, a, zoni jam. Dhe ty më kanë zarru. Po, po, po. Hajde, la. Bob, fol, të më gabu. Ha, 30 vjetë, mos mos e. Djali, ma të të vojnë e sjellë. A, Bob. Ha, sa mujta u lodha. Edhe më ka dalë, Bob. E bja, e bja, e bja. Kur ke thirrë, s'u ka thirrë, kur... Bob, a, bo halal. Boba jam. Po djali, hajtë se mirë, hajtë se. Sa të gjallë njëri ka bërë ne. Hajtë, unë gjuhë. Ha. A mujta u e lodha. E o djali jam, po sytë më pasan qarru, sytë s'po mbujnë dritë po. Qyshe nona e mërë. Të dojt është, nona, motra mirë është, kësajt është. Na ke mytë. E, Veç sa të njëri gjalla pishe, veç kur des nuk vjen, se sa të gjallë vjen. e vërtet, Bob. Djali Ka jam, bo, Bob, ma bo po ke ka halal. bo djali jam, qashtu, Lona e Zotit është ajo. Shyqyr që na ke ardhë apet, kur të vish është tamën. Shyqyr, po, E E, po që më gëzë që u gëzëva, që e gjeta gjallë. Boll, vallaj, boll, mërzit jena Nonë boll. qysh është, Po nëma, nëma, mërzit është mos flasëm, nona për djalë si ajo mo. me i me dalë pa, Po, po, dyqysh. e Allah shyqyr. E u nona jem. Motra, vallaj, ka hik edhe ajo pej mërzie, pej të na bo hizmet me plezve. Qa me bo? Ah, Po mirë, apet shyqyr Zotit, e kur ke thirrë, thash kush? Që 30 e kusur pa më thirrë kush bo? Ah, me det, me det ku bo vete, po. Za. Djali jam qysh dush, ti këqyri punë tua, punën atje mos e hu, pra në ngopsh babën, ktheu në Kosovë, edhe këtu bëhëm idare, sa pishe, kur po des baba, nona, mo tani s'po jetë kërkush, e, qysh dush, ma ti sene tua, po për hatër them ishe kthy. Nga Bob mirë. Edhe që se herë e kum bo njet me shku. Edhe besën po të hallë që të vetë tjetërën herë kur mu nuk e shkeli atë vend. As nuk shkoj. Qysh të merr menja? Valla bre djali jam qyre çka? A ke një që u deku një kush që ka jetu këtu? A ke një? Jo. Këna jetu edhe ma mirë se me shku qatje. Atje një me dhe pare, po po. Ka herë s'pa bre veç pare, për djali. Po janë shumë sene tjera. E me na ngu neve, sa jemi, na dëbële, kthehesh. Edhe nëse shkon, shkon në ndrejsh nej punë që po thua kanë nej punë, nej dokumenta që po dyja nej, nej, edhe vjen. Unë e thash nonën edhe që se here nuk kam qare pa shkue. Kur të kthehena mos, por ane nuk shkoj kur mo. Besën e keni. A pishe bre bir, qa i vynë parja Hasanit, i shkoj nona, qështu shkojmë edhe na. E, ma ti sene tua, ngo babën, kur pjekën kushtet, kur ta merr menja mu kthy kthehesh. E ki pasunin këtu, i dore bohëm. Vallai qashtu është e bo, qysh po thue. Të nuk e luan se rahmetlikja shkoj me sy qel. Edhe po të kallxoj drejt kur e kom thirr, a dëtoj non, sikur me pas thirr nonën tem u ka go, qatë që e kom një vetën ran. Edhe diqysh si që e thirra non i qeli syt, A i qeli syt, a? i qeli syt edhe më ka metën krye. Ah, she, she. Djali jam, Zoti ka rahmet. Zoti ka thonë me hak temin hajdun. Me hak të huj. Mu s'um hajde kom. Pasha Zotin që ashtu është bo, pse Hasani ka hin hak shumë, u hi gjëna me hingjën e shkret, që para syve po më rrin. Pa shrybe që u hin gjëna, ditën e vet s'ka mi pa. Djali jem ajo shkoi me sy çel. Pe di e non, pe di, po ça me bo. Edhe e pa që një, dy, sidomos kohën e fundit. Edhe shnosh kur u kon. Ajo ti s'ke pas pse me zatet veç të thonë Hasani, Hasani. Mu lajmru, s'mu lajmru, merr, s'erdh, Hasani, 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 Hasani. Edhe mu shumë më dhemt asi hap kur e thirre ti. Po tash a shkoj me atë mene që një me erdh, nashti bone sevap, se baka, babaki ka kujtue, se anive që si e nite Hasan, ajo i msheli sytë në atë moment. Shtie boll valla. E, ça me bo qështu? Edhe qyre çka, si që të shkojsh? E ke vendos me shku, e? Po. Me një herë mi kallzue. Thuj nona të ka dek. S'ki pse m'ja mojt msheft, ma. Ranë e kije. Edhe ai nashti e përjeton ranë, se nashti nuk ka letë edhe për ta. O ty be, o e non, unë me... ran, ran e kam i kallzue, po ati si kallzue, se si kallzue, badihava është. Qyre djali jem, nashti edhe ai ka bre, nashti në arsye, tash nuk pe dim edhe na, e din, pse po na dhimet ne kjo, nashti edhe ai në arsye ka, po ti mi kallzu duhesh. Djali jem, mos i po thue që edhe kësi heri po shkoj e mos shkoj, edhe na dojna me kqyr me ta gjetë një nuse, e dojna me ta marrë një nuse të mirë, se vaktin e ki. Deri në kismet. Ishalla veç zatetum na i rëft hajrit e keni fat. E u pasa marrë valli po për këtë vet. E, bre djale, merr, vend të s'ka. Po shumë kisha gabu se kisha pas ditë dhe i ke zeqa gabim bie. Dhe yt, ka të shkojsh krejt dy janë e kërkon të merr malli për këtë dhe. Gurbeti është i ronë. Mëtër, kur vjen nona? Nona u shku të dojt. Jo, valla, ok, mos ja mojmë msheft hiq. Nona u dek. Jo, bre! Pse i kallzove, bre? Aj, non! Aj, non! A dhe jam tash bën gajra tash, dhe qa me bo, dhe e ka, që ki me bo tash. Ah, Zote se ka boja më më me takue që edhe ty që ashtu ti ka prapu punë mos me ardhë. Qa, ja pas na plas zemrën, bre! Me konë mirë vlla jem isha orë mate. Balbe! Ran boll, shtirë boll, po. Sa kone ngrata me mall tonin, më Allah ju shkuaj. E u do, do. Kur u dek o bo? Allah, i këza më të u dek, djali. A më përmeni heqa? Ka përmen valla gjithë, që edhe zeqën e kemi qu vend tonin, që mja qu mallin tanë. Se s'njoh këtë dikur. Me mall tonin u dek. Veç Hasan e Hasan, e me nxeh thejke atë fjallë Hasan. Inshallah i zeqën e kom një ka thët, tha sot më kujtohet ai, ai rast, kur i kom thonë non. Ku është dhe no? Se nona, vallahi të dojtë e kanë shtinë dhe. Pse bo? Amanet që ashtu e la, boll kom prituara, me mos jena amanet, të një edhe vllavi madhe pruni punën që ashtu s'mujta mja qartë, A, bo, trupi po përsi edhe se boll kom pritua që ata. Se thojnë do amanete bën me i kryet, do s'bën. Po vlla, tha jemi me s'ma ti e kalon amanet, tha mos e zgat, ato s'muj mja kthy fjallën atina. A, Edhe no, pas da mytë për sjallë, inshallah më ka bo halal. Valla, sa të s'pe di. Se ra. Ka mashtru bre djali jam gurbetin, ka mashtru se s'u dasht ashtu, po tash nuk po qartoj kur gjën atë punë, se u krya ajo punë, amo gurbeti i mashtron shumë gjinën. Bob, hina udhët gabu, be. E pa pishe, gurbetin do të me konë shumë i... Shok të këqi, bob. Po, të marrin qafë. Valla bre ok, hiq s'po më dhimet, se ka mujtë më orë si zeqa që orë 100 here. Të lëshojnë, vëllai djali jam, nuk të lëshojnë, shoqnia keqe nuk të lëshojnë. Ah, mos më që të krye bre në varr, mos e myte, bre. Gjithë të të mira, e gjithë kë oborr që e kena, e gjithë ato ora, ky atje. S'ka pas nevojë me shku e me lënë nonën vet. Po, ke re që ashtu ka hjek me neve, ka hjek me nonën, ka hjek me tënë, me gatu vete, me punu vete, me la vete. A, ma që mollën e nonës. Me ta çu mollën e nonës ishe ardhë, se nona prej smirave s'u dek. Dekën e ka po dilem që aty, aja s'thuhet ashtu. E le të din sot e 100 vjenë se Betina u dek. Diçka bohet sebep, pa sebep deka s'vjen. Gjithmonë e ka çu sebepin te një deka. Hajde vëlla, hajde. O biz. Hajde, hajde. hajde. Biz që shtë kam. E bre Hasan, po ku je ti bre burrë bre? Po s'pa hëna biz. Zoti t'lashtë nash për non. O ka flash. Inshallah na dy jep jetën. Zet. Zoti t'lashtë. Çe ka dole? A dhe a mujtë vëlla? Çe ka dole vëlla? A ja lodha e meta. Jo, jo, mirë, mirë. E pja. Hajde, hajde, o, fa, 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 po ku je bre? Misa, mujta, u Ku je bre Hasan bre se se? Hajde zeqo, E pja. Krejt je hu bre Hasan bre. E, pa qa me bo. Biz kërkon hiç dola gurbet e beta. Jam hup Unë biz. unë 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 Jam ka tret gurbeti, keq ish gurbeti e më zë ma keq. U bas ka shku nona me ball temin, e më zë ma keq për mua. Po vëlla u shkue. Edhe me moll tonin u shku, edhe ti s'ke bo mirë hiq nuk i ardhmi, po. Ke bo keq, ke bo fort, ke bo keq. E tash mos u përlash këto. U desht ma herët me t'ron mene me ardh. E tash mos u përlash. Jo vëlla, mos u përlash. Bre biz shkum ka pue. E dele dhe zeqa që ku Ti ke gabu na me të myt, nuk të mytëm, po valla me t'i fal, nuk t'i falim të O, sene. Avdel, pak i riu gabon, vëlla jam. i riu- Qashtu është, i riu qëre tonin na gabon. kon tri, Po, dikush jep që ashtu shoqni zatetët të marë, Po, dikush dhe, po, zatetët po, po, shoqni të mrapsht. Ati është shoqënia ketë ndryshe. As kish razi, as kish drejtësi, as shoqënia ishin ullë pa ullë. Po që ishin një ullë që s'kish rrugë dalje. Ti ke pas fatin e keq që je zatet në shoqni të keqe. Qaja, mas shumë. Edhe të kanë gratën një ata, hajde, mirë që ashtu përpijet, hajde, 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 edhe mo nuk e mujt mu nalë. Ti kanë mshel syt. Po, Se bëm ka fol zeqa, gabim, gabim mije. vallaj, na U gjithë me të kena qu telefona fjalë për shkret, zeqe. u knaqa me pralla të ishin gonë. Kena qu, Knaqësit kena këta. qu gjithë Po, se lamë për po i zeqe. djallin e ka mojë qatë farë vije, këmë s'me konë zeqa, na s'kishëm ditë sen. Po, dhe s'këm ditë as ku ja, je gjalla, si ja. Po, Se që zeqa zeqa, na kallë dhe kjo, pishë. gjithë na ka, na ka, na ka jek zhigun kështu. Ma mirë isha konë e des e gjallë. Po në bëshket e vëre non s'pak. Nuk po i pa shkue. Ani, ani. Shko sa dush, s'ke mujt me punu si zeqa, me shku në hopa zeqa. Po hajtë edhe ili mos më kallëzo pralla. Ah, bre mëhtër, guhe sa kic. Nuk ka faj ajo. Nuk ka faj se u mërzit ka hjek me të shumë ka Shumë, hjek. valla. Pe di be, E ka këshyrë fort, e ka e këshyrë. lëmja kjo po. për vete. Qa me bo? A me mbyt veten? Jo, jo, jo. Jo, Po, shani jo, Allah. jo. Jo, djali jam, jo, që vetën na jemi musliman, na kem besë, kem se mytën vetën, amo nuk u dasht ashtu po që u bo. Po nuk o vën, hala nuk o vën, mu kthy tash. Mon mu kthyer në udhë, marrë Nuk me është, nuk dash është, babën po, e motrën e po, djalin e po, misë, qashtu, miqën e po, qashtu. mi u kthyer Hala nuk punë u harxhit koha, hala është, hala ka vakt. Po E vallai. zec. Gjithë e mundu me trujt Hasan vëllai, pas Pa ruhet Nuk më budalla mbreshet. bre. Harami s'ruhet. bo kja punë. Mos e përmend mo këtë punë, Nuk nëse thejet, pa mo. ta qa e nona jotja nuk Ma e bëni muj. halal, bobe, migje. Halal kufi Halal mije. kuft. Veç jep na besën që mo këtu kne na kemi u kthy në Mos më na udhë, ndjerë Zotin. të. Në besën pe Allah që gurbet me E, shkel me t'veç kom ato. typen kam. E, qa ja, kryesor ja. Unë bëshkej të vërët. An, Hajt, ani hajt. qu shtu. E, bosha zotën. A pisheni? Krejt Evropën e ka kalu e vër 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 e vër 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 e vër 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 a pes qare, s'pat qare parë këtu. Qu, qu bre zeqka mos e le vetën. Po shku. Unë gju, vllai, unë gju. E, bosha zotën, Çka kemi pa, bo? pa, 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 pa. I riu i ka Po, me ata qa me xhami. bo, po bre vëllai, po type ky i ri nuk është, i ka bon do vjet. Po po i riu kon E fillim. mur, po e mur dallashën, e U mur hi me dallashën. shoqni që ashtu. Po e mur dallashën. Faqeve të zeza. Qa me bon, fasha zotin. Shyqyr se ka mujt me hup krejt. Tani e kena pas... Ej, shumë i dijun që krejt jenë hup. E kena pas vetëmin djalë. Po, dhe qa me bo, se me konë 5 e 10 e s'ka pas bojnë. Që tonë janë dhim shumë, po, kur i ka jo, njëri pak ma shumë, ma ndrysh është, po, valla. E veç një djalë, bëllë zërë. Po, qa me bo. E na la ne plesve që ashtu. E, qa me bo, po, shyqyr apet i ka ra n'men me ardhë, vënë, vënë, po. Po, po, kur t'i kthej ashtu, kur t'i nalë e Nashta ishalla merr drejtimin e mirë. Ishalla. E po thet që nuk du me shku ma atje. Nashta i jo, kthehet punës e jo, jetës. Jo, mëra mos farë shku me më të Allah. Jo. E, qa me bo? E bëj lodhë. Edhe vërë të pasasha. Oj, no, baba halal. No, na je. E o do të pasa plas zemën, bre. E o do na je për qu. Qu se anë Hasan i shkret. Oj, no, na je. E o do, do. Qu, Hasan. Qu, se s'ban me boshti mi varë se i baran për atë vjetë, qu. Le me spolla që dhe pak. Vllai. Qu se... Le që pak për spolla. Oj, no, baba halal.